декабря 2017. Ish presidenti rus Dmitri Medvedev, një aliat i shefit të Kremlinit Vladimir Putin, kërcënoi NATO-n të enjtën duke thënë se mundja e Rusisë në Ukrainë mund të shkaktonte një luftë bërthamore. Në të njëjtën linjë, atë që e quajti koankthi për vendin, edhe shefi i Kishës Ortodokse Ruse tha se përpjekja për të shkatruar Rusinë do të thoshte fundi botës. Që kur Rusia pushtoi Ukrainën, Medvedev në vazhdimsi ka kërcënuar me apokalips bërthamor, por pranimi i tanishëm i mundësisë së një disfate të Rusisë tregon nivelin e shqetësimit të Moskës për dërgesat në rritje të armëve perëndimore në Ukrainë. Mundja një fuqie bërthamore në një luftë konvencionale mund të ndezë një luftë bërthamore, tha Medvedev, që është edhe zëvendës presidenti Këshillit të Sigurisë në vend. Fuqitë bërthamore nuk kanë humbur kurrë konflikte të mëdha, në të cilët varet fati i tyre, shtoi Medvedev, duke thënë edhe se NATO dhe liderët e tjerë të mbrojtjes që do të takohen në bazën ajrore Ramstein në Gjermani të premten për të diskutuar për ndihmat ushtarake për Kievin, duhet të mendohen mirë për rrezikët e politikave të tyre. Rusia dhe SBA, dy fuqit më të mëdha bërthamore, kanë rreth 90% të arsenalit bërthamor të botës. Putin është personi që merr vendimin final për përdorimin e armëve bërthamore, ndërsa NATO ka superioritet ushtarak konvencional ndaj Rusisë. Kur flitet për armët bërthamore, Rusia ka superioritet bërthamor mbi aleancën e Europë. Ndërkohë që vetë Putin e konsideron luftën në Ukrainë si një betejë ekzistenciale me perëndimin agresiv dhe arrogant, dhe ka thënë se Rusia do të përdor të gjitha mjetet në dispozicion për të mbrojtur veten dhe popullin e saj.